Fushata e antarësimeve në Partinë Socialiste ka mbërritur në krye qytet, ku testerat u shpërndan në Selin Roz nga krye socialisti Edi Rama dhe deputetët e këtij qarku. Zyra qendrore e partisë më të madhe të majtë në vënd, ndryshe nga ditët e tjera, nuk ishte simpatizant që kërkonin punë, por kryesisht të rinj që duan të jenë pjesë e programit të rilindjes. Edi Rama, për t'i bindur se kishin zgjedhur drejtimin e duhur, renditi reformat e marra nga qeveria që nga ulje e taksave dhe kontrolli mjekësor falas, dhe për ata që ende hezitonin, i ftoi t'i bashkoheshin betejës për të zëmbrapsur partit apo individet që nuk i duan reformat shtetformuese. Pse duhet të jemi ne antarëpres? Sepse Partia Socialiste sot ka nevojë për të dyfishuar fuqinë e saj. Sepse reformat kanë krijuar, dhe kjo është natyrshme, një front kundështie që ka mbledhur forcat ndryshme, grupet ndryshme, individ ndryshëm, për arsyet ndryshme, kundër reformave. Por reformat nuk e kënaqën mjaftueshëm as vetë kryeministrin. Natyrisht që ekonomia shqiptare sot nuk po lulëzon. Do të ishim magjistar nëse do ishim bërë lulëzonte duke pas parasysh nga u nisëm 2 vjet e gjysmë parë. Por sot ekonomia shqiptare po jep shenja shumë inkurajuese rimëkëmbje. Krye socialisti evitoi të përmendte drejt për drejt debatin që po shoqëron Partinë Socialiste me afrimin e Kongresit për zgjedhjet, por kundërshtit brenda radhëve të saj solli në shtëpinë e socialistëve përmes batutës deputeti Pandeli Majko. Të mos thoj asnjë fjalë, po problemi është që unë kam çikdor të keqe. Se i kam dhënë tesërën Koçokoglimës. Edhe është kontraverse, i kam dhënë dhe Ben Blushit. Shkuj që kujdes tani, jemi dy alternativa vezë gjithë këto, nga të shkosh. Por të dyja janë brënda, mos u shketësua. Pandit dha dy alternativa, po ti mbao fort mbas Pandit, se historia ka treguar që Pandi gjithmonë i mbjeton çdo dallgë, kështu që edhe mua që rri me Pandin më ka dalë më mirë se sa ata që shkojnë sa ndaj këtij. Kryeministri prezantoi edhe faqen e re të internetit ku mund të bëhen antarësimet online në Partinë Socialiste.